Mbi 1.350.000 euro është vlera e këtij objekti të ndërtuar në vitin 2016. Madje në ceremoninë e vënjes së gur themelit kishin marrë pjesë edhe figura të rëndësishme të asaj kohe. Atë bot u tha se ky institut do të luaj rol esencial në formimin dhe përgatitjen e administratës së ardhme të modernizuar shtetërore të Republikës së Kosovës. Por, 6 vjet pas, qëllimi për çka u formua ky institut po kontestohet nga ata që e monitorojnë punën e administratës shtetërore. Ndoshta një reformë e thellë duhet të bëhet si për nga formati i organizimit këtij mekanizmi, ashtu edhe mënyra e buxhetimit. Meqense për nga buxheti, ata ndër vite kanë pasur një buxhet thjesht pamjaftueshëm, e cila ndoshta indirekt kanë ndikuar në cilësinë edhe joshin në punë secili për të ndjekur trajnimet që ofron ky institut. Nasser Shamolli nga grupi për studime juridike dhe politike për vite e ka monitoruar këtë institucion. Ai numëron sfida me të cilat përballen ndër vite administrata e vendit. Mund të themi se procesi i reorganizimit brendshëm, edhe pse është zvogëluar me ministrive, ato praktikisht shumica strukturave ishin të qëndrojnë të njëjtat. Përderisa shumë pak veprime janë ndërmarrë në zbatimin e pakos të religjore që përfshin ligjin për organizimin dhe funksionin të mësuesit shtetëror dhe asistencës pahore. Kritika për punën e Institutit të Kosovës për administratë publike ka edhe një deputet i partisë në pushtet. Valon Ramadani, i cili është antar i Komisionit për administratë publike, pushtet lokal, media dhe zhvillim rajonal, thotë se qeveria është duke e hartuar një strategji të re për punëtorët të administratës. Duhet ndroj qasja e deri tashme që ka qenë në këtë institucion, sepse nuk ka një aftësim si dohet pra nga ky institut. Qeveria Kosovës, këta qeveria Kurti, është u punu në një strategji se si dohet në formën më të mirë të mundshme të trajnohen gjitha ata punëtorë të administratës. Nga të dhënat e publikuara në webfaqen e këtij instituti, bëhet e ditur se në të janë të punësuar 18 persona. Momentalisht, ky institucion funksionon me ushtrues detyre, pozitë kjo të cilën e ushtron zëvendës drejtori ekzekutiv Enver Haxhiaj. Ndërkohë, ende nuk është bërë plotësisht e qartë se kush e financoi ndërtimin e këtij objekti rreth 3500 metra katror në Hajvali të Prishtinës. Televizioni ka tentuar të marrë edhe një përgjigje nga Instituti i Kosovës për Administratë Publike për t'i pyetur rreth financimit të këtij objekti, mirëpo të njëjtit nuk kanë dashur të prononcohen me arsyetimin se duhet marrë leje nga Ministria e Punëve të Brendshme dhe Administratës Publike. Por as nga Ministria e Punëve të Brendshme nuk janë përgjigjur interesimit të televizionit për këtë çështje.